Prit si hapi, ju duhet të socializoheni më shumë, e duhet të filloni, domethënë, duhet të nisni diçka të re, le të themi, këtë muaj. Çfarë është kjo e re? Diçka që ka të bëjë me formimin tuaj intelektual, aftësitë tuaja. Nëse ekziston një fushë e jetës tuaj, ose një fushë në përgjithësi që ju ka tërhequr gjithmonë jetën tuaj, por asnjë nuk keni pas guximin që ta guxoni, pra ku dëgjoj, mund të jetë një kurs parukerie, flasim tani, mund të jetë një kurs estetike, mund të jetë mjekësinë e makinës. Mund të jetë çfarë do lëgje mund të jetë që ka të bëjë me formimin tuaj, pra intelektual ose profesional. Tani data 2 jep pikërisht këtë mundësi të dilni më shumë dhe të argëtoheni, për më tepër pra si thash, që mund të merreni me ndryshime, të përfitoni nga ky moment për të realizuar, le të themi, një objektiv për ju shumë të rëndësishëm. Favorizojnë komunikime e udhëtime të shkurtra, veçanërisht, le të themi, për çështje pune, do të merrni lajme të rëndësishme në lidhje me një çështje të rëndësishme tuaj. Nëse keni kohë tani që mendoheni, është tash më sipër, pra nëse keni u bë një kohë gjatë që mendoni ndoshta të ktheheni shkollës së lartë ose keni për të përfunduar një pas universitar, atëherë pikërisht ky është momenti, okay? Dhe data 3 është shumë e rëndësishme, pra për gjërat e rëndësishme në jetën tuaj, qofshin këto lajme ose iniciativa të reja që merrni pikërisht mbi këto çështje që po ju them. Pra, me sa duket jeta juaj transformohet, por është për mirë, financat ndryshojnë edhe ato, brenda këtij muaj, përmes një bashkëpunimi apo ideje madhështore që do të keni, dhe rezultatin e gjitha këtyre keni për ta parë brenda datës 5 në 14 prill. Pra, duket se aty nga data 18 mund të bëni diçka që ju nxjerr jashtë vetes tuaj ose jashtë, le të themi, kornizave të sjelljes, të moralit, të çfarë do të gjë, domethënë që në kushte të tjera nuk do e bënit, por guxojeni dhe mos u bëni pishmën, sepse me të vërtetë ka për t'ju dalë për shumë mirë. Nuk ka problem nëse ndonjëherë shkelini veten tonë, kupton? Nëse kjo është për të mirën tonë, ndoshta është edhe gjëja më e mirë për të bërë. Kështu që mos keni frikë nga kjo gjë, guxoni nëse duhet të guxoni, sepse ka për t'ju dalë shumë mirë.